Përballim pak tani me statistikat, si paraqitet kriminaliteti tek minorenët apo adoleshentët e disi më sipër sot në Shqipëri? Le të themi që unë nuk jam shumë fan se statistikave në përgjithësi, pavarësisht që çfarë tregohet është po rritet, sepse në të njëjtën kohë, për fat të mirë ka filluar të cilësohet krime dhe çfarë ndodh në internet. Dhe kjo është lajm shumë i mirë sepse është janë akte dhe janë sjellje kriminale në thelb, sepse ai që e bën atë në internet, nesër pas nesër mund ta bëjë jashtë. Dhe kjo tregon gjithnjëherë në rritje, gjithnjëherë më shumë në rritje një numër të rinjve, djemve, vajza. Ajo që bihet re është nëse dikur ishte një sjellje dedikuar djemve shumë shpesh, mbi 90%, po flasim për një numër në rritje të vajzave të cilat kanë sjellje të po i themi kriminale, por në sensin të pashëndetshme përsa i përket shoqërisë apo pse jo dhe vetes së tyre. Jemi në kohë për të ndryshuar mentalitetin e shoqërisë. Jemi në kohë për të kuptuar që marrëdhëniet njerëzore janë ato që do ta shpëtojnë botën. Nuk do jetë as teknologjia, nuk do jetë as të pasurit më shumë para dhe as të pasurit më shumë gjëra materiale. Nëse duam fëmijë të shëndetshëm, duhet të qëndrojmë me ta, duhet jemi të pranishëm tek i çojmë në pasionet e tyre, duhet jemi aty kur ata kanë një koncert në shkollë, duhet jemi aty kur ata kanë një konflikt në shkollë dhe jo thjeshta çojmë fëmijën si një pako dhe ja japim gjyshit, ja japim gjyshes, ja japim dados, sepse po përfundojmë duke punuar që të paguajmë dikë tjetër që të rrisë fëmijët tanë. Dhe kjo patjetër që nuk është e shëndetshme. Dhe unë po flas për Shqipërinë se ajo më dhimbset, por le të themi që është diçka globale, nuk është vetëm e jona. Kështu që nëse duam fëmijë më të shëndetshëm, duhet jemi prezent në rritjen e tyre, duhet jemi të pranishëm, duhet kemi vesh për t'i dëgjuar. Dhe duhet jemi shumë të kujdesshëm se çfarë po ju japim në shtëpi, si është marrëdhënia me partnerët, si është marrëdhënia me familjarët, çfarë shëmbulli po japim për ta. Do doja ta mbyllja me këtë fjali të fundit, jemi ne shembulli që ndërtojmë të ardhmen e nesërme. Nisa, faleminderit që ishit e pranishëm. Faleminderit për ftesën.